Dy deputetë të Partisë Demokratike antarë të Komisionit Hetimor për Inceneratorë, Durata Çupi dhe Lefter Gështenja, kanë dalë me një deklaratë për atë që opozita e cilëson si aferën 430 milion euro të inceneratorëve. Daljen e tyre ata e cilësuan pasurim të dosjes hetimore për firmat e ministrave Ahmetaj dhe Gjiknuri. Në dy ministri të ndryshme, Arben Ahmetaj ka pranuar dhe më pas ka firmosur financimin prej 55 milion euro për inceneratorët Elbasani dhe Thierit dhe për cilën pa firmën e ministrit të financave dhe pa miratimin e kryeministrit nuk mundet të miratohej dhe të bëhej e aksesueshme një skemë tillë jashtëzakonisht korruptive. Kam miratuar modelin financiar për inceneratorin e Tiranës, që është kryevepra e korrupsionit të qeverisë Rama. Asnjë nga inceneratorët sot nuk është në punë. Ajo tha se Ahmetaj ka emëruar dy anëtarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave të Tiranës dhe se ka qenë në lidhje të ngushtë me përfituesit e koncesioneve, ndërsa lidheshin kontratat. Ndërkaq, deputeti tjetër publikoi disa shkresa me firmat e ministrave. Rreth 90 milion euro janë paguar për tre kontratat koncesionare. Një ndër ministrat përgjegjës për këtë procedurë është dhe zoti Gjiknuri, ku në përgjigjen që i dha ish ministri të arrestuar, zotit Koka, për këtë procedurë ka dhënë jo vetëm dakordsin, por edhe ka shprehur që kjo procedurë është korrekte dhe rregullt. Gjiknuri është po aq përgjegjës për krijimin e një monopoli për depozitimin e dherrat në inceneratorin e Tiranës. Deputetët e Partisë Demokratike thanë se përgjegjësi duhet të mbajë kushdo që ka firmosur, sepse pa firmat e tyre, afera korruptive e shekullit nuk do të kishte ndodhur.